Në organizim të shoqatës humanitare Tre Shpirtrat mbrëm në diskotekën Golden Gate është organizuar një koncert humanitar ku kanë marrë pjesë emrat të njohur të estradës shqiptare. Qëllimi i këtij koncerti është që të grumbullohen të holla për të shëruar 33 vjeçaren shqipe Olluri, e cila është e paralizuar që nga mosha 17 vjeçare, nga një sëmundje që mendohet se e ka marrë gjatë luftës së Kosovës. Shqipe Olluri thotë se unë ndjehem e lumtur që është bërë një organizim i këtill për mua dhe shpresoj se edhe në të ardhmen do të kemi organizime të këtilla. Është nisja e parë për këtë person që unë e gëzoj këtë drejt me shku në Itali, e ka marrë edhe vizën, edhe për me grumbullu pare na e ka dhonë këtë diskotekë që me më bërë një mbromje, qyrim së për na vi njerëz dhe së për na e së puna për me bërë një së ma shumë njerëz që mu shumë me bërë dishka për me më gjithë shumë a shumë të hola, po. Ndërsa Mendina Ameti thotë se qëllimi i këtij organizimi është që të ndihmojmë persona që nuk kanë mundësi, ku ne si shoqat jemi e re, por kemi qëllime të mira që nëpërmjet koncerteve të mbledhim të holla për personat me aftësi të kufizuara. Kjo smundje i ka ardhur, ju ka paraqitur pe kohën e luftës, edhe pastaj tani këtu në Kosovë është një farë smundje që me dokumentat që kam dërguar në Itali, ative ju dukte se kjo smundje s'ka shërim, sepse është një diagnozë që në Kosovë nuk njëhet akoma, sepse duhet biopsia të bo me u bo, në Kosovë nuk ka. E tash në Shqipën e marra po stafat për me bo këtë biopsi, për me pase a dhe kese se Shqipja do të shife, a dhe kese shpresa për me hec, apo ja. E tani kjo është kur dhe të vjerë, dhe të verifikohet një tali se me biopsin sa do kese shpresa për me hecër apo ja. Mjetet për të ndihmuar Shqipen apo edhe personat të tjerë ju mund t'i dhuroni edhe në përmjet Giro Logaris. 1193-000-760-000147 Pro Credit Bank në Kosovë.